Live from Tirana. Live from Tirana. Mirë, jemi rikthyer në orën e 3 të dhe nuk jemi vetëm. Absolutisht. Jo, shtëpia është plot. Do të flasim për teatr, për diçka që unë dhe Cindy përposa e kemi studiuar e kemi dashurinë më të madhe të jetës. Unë e kam bazë radios në fakt e pranoj. Do të flasim për një vepër shumë të bukur nga një autor elitar, do të quaja, Florian Zeller, e vërteta, e cila është pjesë e repertorit të shfaqjeve të teatrit kombëtar, në specifikisht jemi në tre shfaqjet e fundit në Mosgaboj. Pra, duhet nxitoni të shihni, por ju që ndoshta ende s'e keni parë, turp t'ju vi përgjithsesi. Kemi këtu Njeda Saliesin dhe Donald Sheun. Përshëndetje, mirë se na erdhët. Përshëndetje, faleminderit. Të cilët luajnë së bashku me Flaura Koretën dhe Genti Deçkën, apo regjia Spiro Duni dhe po ashtu e veçanta e kësaj vepre që kemi dhe artin e Elina Dunit, në mos gaboj. Një këngëtare që unë dhe Eliosi e duam shumë. Absolutisht. Ka bërë këngën e ndërkombëtare, do gjithë bota ka për Stefin. Pikërisht, pra, është shumë unikale dhe e veçantë. Mund t'i quaj çifti? Në fakt jo legal. Jo çifti legal. Okay. Çifti që fshihet. Nuk po e them unë sinopsin e veprës për gjithë ata që ndoshta nuk e kanë parë, por jo lë fjalën juve. Zgjidheni vetë marrëdhëniet, nuk më intereson. Jo, kam respekt për Njadën shumë. Okay. Jo, mund të flas, po si jam roli kryesor. Do të ka problem. Opa. Pra pse flet vepra? Atëherës janë dy në qendër të shfaqjes, janë dy çifte. Çifti im dhe Flaura, që jemi burrë grua, dhe Genti dhe Njada, që janë burrë grua, dhe dy meshkujt e shfaqjes janë shok shumë të ngushtë me njëri tjetrin, dhe midis tyre dy çifteve ka shumë gatresa. Gatresa të tipit marrëdhënie dashurore, fizike. Por që nuk shkojnë në drejtimin e dur, por shkojnë kështu. Bëhet një turli marrëdhënie. Kish koordinime orare, propozime të ndryshme, justifikime. Gënjeshtra të bardha. Tjetër. Si gjërat vogla, po jetojmë të tilla, tani pse të gënjejmë kot? Si e ka pritur publiku? Në fakt, shfaqja ka ecur shumë mirë. Ata që e kanë parë janë kënaqur, ata që nuk e kanë parë, tha Elion në fillim, duhet vinë ta shikojnë patjetër, ndryshe ti vi turp. Të vlerëm. Jo, realisht është një shfaqje që ka humor brenda, ka mendim, ka energji, ka situata të caktuara që krijojnë hilaritet dhe të bëjnë të qeshësh pafund gjatë gjithë veprës, por dhe të reflektosh në fund të veprës. Kështu që kush ka ardhur e ka parë di më së miri se çfarë po flas dhe se si është kjo shfaqje. Puna, procesi me Spiron ka qenë pozitiv shumë, sepse nuk kemi punuar me orë të gjata, por ato pak orë që kemi punuar kanë qenë shumë produktive. Po, unë dua të ndalem, më falni atë që të ndërpres, po unë dua të ndalem pas pak specifikisht në hapësirën në momentin e provave, propozimet etj., sepse duke qenë se na erdhët, nuk mund të lëm pa ju qerasur. Unë zakonisht i qeras të ftuarit me spotin publicitar, po me ju e kam ndryshe. Alo nga Dafina dhe DJ Geek. Pas pak me Njadën dhe Donaldin do të flasim gjëra gjatë për veprën, për provat, unë do përpiqem të zbuloj diçka kështu. Se okay, aktorët thonë që provat shkojnë në mënyrë perfekte, po nuk ka gjë më të bukur sesa kur kërcet debati artistik ato, jo pse e bëre këtë, pse e bëre atë, pas pak. Okay, ne venisëm a priori të flasim pak për veprën, por mua më intereson shumë provat dhe le të themi trokitja në derë për projektin. Kush do të çeli akull? Atë, kush do të thojë akullin? Tinia, megjithëse e niset deri diku? Për sa i përket, unë kam bërë një audicion, për sa i përket shfaqjes, jam takuar me Pipin, kemi bërë një audicion bashkë me Donaldin, ndërkohë Pipi kishte, Spiro Duni, më falni, kishte projektuar, kishte provuar në audicionet të tjera dhe vajzat të tjera, dhe në fund vendosi që t'isha unë pjesë e të vërtetës. Okej. Po si ishte kimia, do të thënë, nuk është projekti parë mirë me njëri tjetrin, ne të dy, unë dhe Donaldi. Mendova se po thoshe për Spiro Dunin, se me Spiro nuk është projekti parë që bashkëpunon. Me aktorë. Kurse me Donaldin kemi pasur edhe një projekt përpara këtij projekti, sigurisht që ne jemi në sintoni të plot me njëri tjetrin, kemi emocione shumë pozitive ndaj njëri tjetrit dhe kjo ka bërë që dhe procesi të shkojë në mënyrë perfekte dhe mos kemi kurrë konflikte ose zënë me njëri tjetrin. Çiko, vepra shumë dhe delikate. Dhe unë të gjitha skenat i kam me Donaldin. Me të vetë shpallurin. Zotin Donald. Donald, po nga aspekti yt,
kur tu propozua vepra ose kur audicionove në një farë mënyre, cilat ishin pikpyetjet që mund të kishe, se çdo aktor apo çdo artist ka pikpyetjet e vetja. E veta kur merr tekstin njërë mbi të gjitha, ku do të shkoj figura, ku je bazuar për figurën, çfarë ke dashur të përcjellësh. Nuk e di nëse ke pasur ndonjë shembull, jo konkret do thoja, por çfarë po themi tipi zimesh ka dashur Donaldi si aktor ti veshi këtij personazhi. Shiko, pikë së pari unë mendoj që roli i Michelit, sepse Michel quhet personazhi, është një rol i gradës vështirë. Do të them për një aktor është një peshë e rëndë dhe një peshë e vështirë për shkak sepse futet që në skenën e parë dhe nuk del më. Pra vetë teksti është i ndërtuar ja till sa që gjithë personazhet, të tre personazhet e tjerë përballen vetëm me personazhin tim. Okay. Do të thënë nuk ka, ata nuk kanë përballje me njëri tjetrin, përballen vetëm me mua. Si më thoni, je boshti i gjithë gjës në një farë mënyrë. Pak a shumë po, do të thënë rreth një orë gjys un jam në skenë. Edhe kur e lexon për herë të parë tekstin, do të thënë ti mendon dhe jo tronditesh se nuk është fjala e dur, po ke një përgjegjësi që mendon, do të thënë a do ta bëj dot, a mundem apo jo. Dhe këto kanë qenë dilemat e mia të para që në takimet e para me profesor Spirin që në momentin që ma propozoi rolin, edhe i kemi thënë njëri tjetrit, domethënë që do të arrim ta bëjmë, domethënë patjetër ndihma e tij, përkushtimi im që ka qenë maksimal, përkushtimi i tij ka qenë maksimal, si në tavolinë, si në mizansen, dhe që në momentin që ti përballesh me këtë rol, kam përshtypjen jep energjinë tënde të pashtershme, jep përkushtimin, jep dashurinë për ta bërë sa më mirë. Për sa i përket tipizimeve, unë nuk mendoj që kam pasur dikën në mendje ose diçka. Kam përshtypjen ka ardhur komplet natyrshëm nga bisedat që kemi bërë me profesor Spiron, nga çfarë ky personazh mund të tregoj, çfarë përfaqëson, çfarë mund t'i tregoj shqiptarëve, se në atë kuptim ne për shqiptarët po e bëjmë për publikun shqiptar, dhe mendoj që ka qenë një proces shumë i gjatë, ka qenë goxha i gjatë me prova të gjata, po besoj në fund ja kemi arritur si unë si profesor Spiro për të nxjerrë atë personazhin komik, për të bërë një personazh komik, po jo ta bëjmë qesharak ose të shkojë në banalitete të mos bëhet pis, do të jetë një personazh komik, po edhe shumë fin në të njëjtën kohë. Cili është suksesi për ty Donald, sa i përket kësaj vepre, sa i përket rolit që tani më është shtuar, le të themi biografisë tënde artistike? Çfarë sukses ose le të themi çfarë e sjell në jetë suksesin për ty në këtë shfaqje? Shikoj, un kam një besoj një parim që nuk dua sukses individual. Pra unë mendoj gjithmonë që suksesi është tek shfaqja. Nuk dua unë për shembull që publiku të vi sepse luan Donald Sheu ose sepse luan Neada ose sepse luajnë aktorët e tjerë. Unë dua që publiku të vi të shofi shfaqjen e vërtetë. Nuk ka rëndësi luaj unë, luan dikush tjetër. Nëse ti e pëlqen të tërë shfaqjen, për mua nuk ka rëndësi nëse unë luaj mirë ose rëndësi ka që shfaqja të pëlqejë dhe shfaqja të ketë një pëlqim maksimal tek publiku. Nuk më intereson, domethënë, suksesi im personal. Nëse e vërteta ka korrur sukses, ka korrur sukses sepse janë aktorët që kanë dhënë dhiers aty, është regjizori dhe janë gjithë komponentet e tjera që e bëjnë të shfaqje të suksesshme. Bukur. Është art kolektiv, themi ne. Pikërisht, është ansambël, po, se ne jemi të katërt këtu në një profesion, kështu që është art kolektiv dhe nuk bëhet tjetrin. Pikërisht, nuk bëhet vetë. Nuk është individualist. Jam dakord me këtë. I keni është detyr pasaj kur ke monodramë. Aty ju nuk e kuptoni dot e kam për dëgjuesit, po ne të katërt në sy tani po na vjen një monolog i brumshëm që okay, është art kolektiv, po e dim se si është art kolektiv, sa i vështirë. Parimi është. Parimi, mbajmë i parimit. Është shumë mirë kur shkoni mirë me njëri tjetrin, se dhe shfaqja del më bukur. Ne e kemi provuar vetë në shkollë. Është. Kështu që e dim ndjesinë. Po i keni arritur pritshmëritë që kishit ju në mendjen tuaj për këtë shfaqje? Të thash që në fillim që publiku ka ardhur dhe ka pëlqyer shfaqjen. Ata që kanë qenë, kanë duar trokitur, se duket gëzimi në fytyrën e tyre në momentin. Duket energjia e publikut. Kur një shfaqje nuk pëlqejet, sigurisht publiku me shpresë largohet nga salla dhe nuk e ka atë solaritetin në fytyrë. Kështu që te kjo shfaqje kjo gjë ka ndodhur. Ti shikon publikun që janë shumë happy në fund të shfaqjes dhe duart rokasin duke na kthyer disa herë, domethënë në përshëndetje. Po. Po, a keni patur dhe komente paragjykuese? Jo për ju si aktor, por për shfaqjen, duke qenë që ndodhin gënjeshtra. Në fakt këtë dua të sqaroj. Në këtë shfaqje nuk promovohet tradhtia. Sillet si fenomen tradhtia dhe ti e gjykon në bazë të asaj që ti
ti ke informacionin tënd privat. Ti del, reflekton mbi këtë gjë që ti shikon në skenë. Dhe në fakt ky është motivi i artit. Ta ngrej në piedestal një fenomen caktuar dhe ti reagon sipas gjykimit tënd. Në këtë shfaqje bëhet fjalë për të vërtetën. Nuk merret tradhia si fenomen. Merret a duhet thënë e vërteta apo nuk duhet thënë e vërteta. Kështu që ata pak besoj që ndoshta e kanë parajgjuar në por e kanë parë shfaqjen, mendoj që nuk e kanë kuptuar siç duhet mesazhin e shfaqjes. Donald Trump na tjetër ka dalë shumë e kënaqur atë. Nuk e di kur vë pikën kjo vajzë. E tmerrshme, duhet dëgjimi skenik dhe pam, okay. Çfarë na pret për te Donald së shpejti, duke qenë se po shoh orën edhe qartazi duhet vënë vallën e krujshve për të. Atëherë un paralelisht jam duke punuar edhe një projekt tjetër të që është produksion në bashkëpunim me Teatrin Kombëtar, që është një vepër që quhet Për Vjetorit Ditëlindjes. Regjizorit Besmir Bitraku. Okay. Do të vijë së shpejti në fund, kam përshtypjen në fund majit do të dalë premierë në Teatrin Kombëtar. Dorojm suksese. Donaldi duhet të shkojnë prova tani se qartazi. Kjo është jeta. Ju kërkoj shumë diet, domethënë po. E bëre ton tani. Besoj që shfaqja u promovua shumë mirë edhe nga ana juaj dhe ju falenderoj shumë që na ftuat dhe e ftoi publikun për tre shfaqjet e fundit. Domethënë të premte shtunën e diel që të na ndjeki për të kaluar rreth një orë gjysëm shumë të këndshme dhe me të qeshura të bukura. Po pse jo, absolutisht. Unë e thash, zort ju vi rend. Ju vi rend, çse nuk vin. Donald ditë të mbarë, prova të mbarë, Njatë do më edhe pak sepse do zbulojmë pak çfarë është e vërteta për Njatë. Ajo do më përfaqësoj shumë denjësisht. Edhe unë e dua shumë. I vetë shpallur i Donald largohet nga seanca. Ja kalofshi mirë, ciao. Vjen tani Psycho Freak nga Camila Cabello featuring Willow. Për pun minutash jemi sërish prapë. Që shëndroni, mos ikni. Live from Tirana.